Pyetja mu kujdes, çka nuk kuptohet këtu mu kujdes? Mu kujdes, dhe më thonë, qëfar aspekti du të më ditë, anë aspektin material, anë aspektin me fmit, e vlaut me shiku e kështu mëra. Normalisht, na du të më ditë një meselje tjetër, para se me ardhë në përgjigje, na kemi cekë edhe shpesh, jetim çka do më thonë, jetim i thohet një fmije si cilin nuk ka babë. Ajo është jetim. Atëherë njëri, çka du të me pas gjithë një synim edhe qëllim, me gjithë një jetim, kodohet, jo e familjes, po dhe malak. Nëse ki mundësi me gjithë një jetim edhe mu kujdes për to, kjo është se vapi madhë. Shko ka kjo sefte. Po nëse e ki edhe familje, kjo është halë më mirë. Por thmit në po flasme tash, mu kujdes. A i ki mundësi, atë ka dhonë Allahu pasuri, atë ka dhonë Allahu mundësi. Kujdesu për atë thmi, se ti qka ki mu kujdes për atë thmi të Allahu tonë. Ti tu kujdes për jetima. I tu kujdes për jetima, pjavë mundësën shkollimin, pjavë mundësën edukimin, pjavë mundësën gjamin, mi qunë gjamin, mi prunë gjamin. Kjo është gjithë se vapë në kontën tonë të shënohet. Prandaj, do më thonë, jo që e ki obligim, se obligim e ki për me maj, do më thonë, vetën tonë, gryën tonë, fëmijën tonë, prindin tonë, këto e ki obligim. A më vlaon, që e ki prej bave prej onë, vlaon, nuk e ki obligim me maj. Nëse nuk e ki mundësi, nuk e ki obligim, mirë po, për vetën tonë e ki obligim. Këtu që është pyetja, më kujdes për ta, ti e ke sevapin, se ti po kujdesesh për një jetim, edhe kush kujdeset për një jetim, Allah subhanahu wa taala atë person e shpërblet shumë.